Mirë, kjo ishte kënga e Shkëlqim Berberit Asaj, tani hyra unë që të regoj se edhe unë jam këtu në studio. Shkëlqim, mirë se erdhe, se stele, rinë, në arenë. Mirë se gjeta, faleminderit. Se përshaka, kënga e mirë me qëra fjala, këshu e thjesht e qetë, por duket disi këshu si me ritme më verore. Tani ka planifikuar që të ketë suksesin në vera, po pëshion dhe dimri? Më të thonë drejtën, për mu s'ka kur gjo a publikoj ma vonë apo ma herët, po që kemi vendosë mi qitë tash edhe kemi bo. Po, sepse vrejët, është krejtësht atmosferë ndryshe prej kësaj këtu në studio të ne. Po, në fakt, u gjiru para 2 muje gjysë, 3, që shtot. Dhe pastaj... Edhe para 1 muje e këmë publiko. Kënga është një këngë shumë verore e përmendëm, një këngë shumë e mukur për gëzime. Falemnderit. Na trego diçka rreth këngës. Kush e ka punuar pjesën e tekstet, pastaj muzikën dhe në fakt, unë e kam pas një, më kanë thirë një DJ nga Tirana, DJ Iliano që përshëndes, edhe e kam pas ftesën nga ai, kom shku në Tiran, kemi zjedh bitat të cilat në kanë dokë matë mira për vesh, edhe pastaj kemi zjedh që të bitin e fundit që është këngës asaj, pastaj pas bitit e kemi folur me Ergys Shaun, që është një producent edhe është një tekstshkrues mjaft i kërkuar në Tiranë, që përshëndes edhe Ergysin. Ka shkruaj tekstin, po që kishte shkruar pak në mënyrë si dialekt të Tiranës, pastaj unë e kam kthy pak në dialekt Kosovës. Se diçysh do fjalë. A nuk ngjante mirë me dialektin e Tiranës ose? Në fakt ngjante, po që unë jam nga Kosova dhe kisha qef mi bo edhe nga dialekt Kosovës pak. Edhe pastaj e shkruvja i tekstin, kështu që e përfundum, pastaj filluam Mix Master, edhe Mix Master përfundoj dhe në fund e publikuam. Pas këngës filloj videoklipi, e kemi gjiruar në Berat, në kanionet e Skraparit, që është një vend shumë, një bukuri e rallë natyrore. Po, e vërej, e me në përtejtë. Po që ishte pak largë, rreth 2 orë gjysë rrugë 3, kemi bërë dhe se kemi shku. Ishte një rrugë shumë e vështirë, me këthesa, me... Po që në fund, ja kishte vlejt me shku aty, sepse me në vërtet ishte diçka shumë e bukur. A te të kësa përshkoj e rrugës, hama, se na doli kjo për hunde? Ja, pa tjetër, ja kishte vlejt për me shku në atë vend, me vizitu. Shiko se për gjërat e mira, më falë që ndërpres, për gjërat e mira duhet pak sakrificë, kështë që... Normal, duhet edhe durim, që përdu ti. Po, me në vërtet, ja kishte vlejt. Pastaj, pas videoklipit filluam me mix, me, më falni, me montajin e videoklipit, që ka zgjatë rrëth 5 dit, po që ishte montajirë bashkë me mua, rrëth 5 dit e kemi bo montajin. Në fakt, unë jam shumë detajista dhe kam dëshirë të gjitha detajet mi qitë në videoklip, edhe diçka që, diçka vogël mu pengon shumë. Duke e parë tani, a ka diçka që do doje të nëzirje, por është kry momentaj që ke publiku dhe... Me të ndrejtë nuk ka zgjo që du me hek apo du me marë. Thjeshtë këtë jonë që kam pas dëshironi me qitë skenat. Thjeshtë të vënu bashkë me mu, montajirë bashkën e vënu. Tani hape një temë tjetër për cilën jam shumë kurioze të di, sepse e ditë pak të në këtu ne, kur përgadisi materiale, gjithë më njemi bashkë me montajerët, për arsye se qëndrojmë afer, për treguar edhe idetë tona. Edhe nuk e di pjesa e këngëtarve, a janë gjithë më bashkë me montajerët në për videoklipe? Në qumë të në rrasë edhe po. Varët në prej artistëve, po besoj që gjithë artistët kanë dëshirë me ndalë diçka mirë për publikun. Edhe besoj shumicë artistëve kanë qepë, po ka disa që ju lojnë ndorë montazherëve. Unë dojë kisha problem këtë pjesë, ja, li janë ndorë gjithë në montazherë, ndoshta. Po normal, se ti e ke planifikuar paka shumë kokën tënde se si mund tjeta kënga që ti këndonë, që ti e ke kryuar pak bashkë me bashkëpunëtorët të tëtë. Dhe nuk mund të alesh ashtu dhe dale pasaj. Oke, në qo se i beson montazherit dhe në pisë fundit. Po, apet sa du që i beson ti, ko me dole diska që s'ko me të pelqy ty. Po, ashtu nuk... Në varë që s'ko me të kap një skenë palidit. Po, mi afton edhe ajo. Edhe du të mi hek, gjithë. Po, kështu që ma mirë është me qenë me montazherin, edhe mund është mi hek
edhe si shpenzon shumë kohë aty, thjesht e punon bashkë me ato. A, ashtu se ti ke qenë aty. Si sa kështu një thonë jo, s'po më pëlqen edhe një herë, një herë, kështu që për mua. Ja kurse në vetes kohën dhe gjitha këto. Si është pritur kënga edhe njerëz të tut më tafër, se kemi fiksim këtë pyetje me ato. Këtë ma bojnë çet pyetje, në fakt është pritur shumë mirë nga publiku i gjerë. Edhe më ka ardhur shumë mirë që më kanë ardhur shumë mesazhe në Instagram, sidomos. Më kanë shkruar shumë njerëz edhe që sikur njoft. Faleminderit për njerëzve, faleminderit këtëve që më mbështeten. Kjo është një piknisje e mbarë, me që përmendi Instagramin tani, atë ndjekin shumë njerëz aty se Instagrami. Në fakt unë kam shumë followers, pasi që kam disa kam njerëz që më përkrojnë, disa faqe artistët shqiptar. Sa i ke arritur? Kam arritur rreth 60,000 më duket janë bërë. Si jam i sigurt se të më duket se 60,000 janë bërë. 60,000. Dhe thua s'ke pak. S'ke shumë në pak. Tha që ka shumë pak. A, ka shumë, a, falë. Se ta mam puna dhe toja seriosisht e këti 60,000 followers. Ale, reagon e regjia të pas kanë kalu Rina me followers. Ka ke kalu Rinës me followers. A, unë sa të shatëm Rina ka më të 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 A, shkruaj njërzit shumë për shumë? Po, në fakt me ndoj që rjetet sociale në nditet e sot me janë diska shumë in. Sidomos për artist, për promovim, ju nevojitet shumë. Me pas pak ma shumë numër të njerëzve që ndjeki. Edhe falimderit prej faqeve që më ndimojnë edhe më përkrajnë vazhdimisht. Po, me të vërtet është bërë si kur një diçka e përbashkët mes artistëve dhe këtyre faqeve të shumë ta në Instagram, ku vetëm pak prej tyre në fakt kanë shumë fansa, numër të matë fansave, pas taj eksiston këj bashkëpunim. Normalisht. Shiko, me që jemi tek mesajet, një dhe ja kënga. E bëm... Mirë. Jemi duke dëgjuar kështu dhe duke parë pjesë të videoklipit vazhdimisht. Na qerasi regjia edhe një herë me këngën. Ishim tek mesazhet dhe po thoja që atë vinë mesazhe çuditshme të tipit ku e diun çfarë aspekti të çuditshme për shemb. Po janë ndonjë propozim, ndonjë gjë ku diun hajde takohemi për kafe apo hajde lidhemi apo nga vajzat po flaset. Normal, në fakt kam shumë mesazhe që disa si kam hap, a din që s'kam pas mundësi, po që ka mesazhe shumë të tilla që kanë qep edhe me nga... taku disa. U akthen zakonisht apo zakonisht ju kthej këtëve edhe fansave që kam. Po mirë ato që të kërkën për kafe për shemb vajza si u akthen. Çfarë do thotë do vi për kafe? Në fakt nëse kam kohë në dal. Do të thosh jo një vajzë për kafe. Jo, jo, ta mam puna, ne me vje presim. Në vajt për vajzave. Seri, ju me shkoj të filluar që... Po tani se vetë një dëzit. Vajt kështë të shkruan. Morët disa nga përgjigje. Shkëllgjin, tani jemi bërë në këtë ko që jemi ka shumë artistë të rinj. Edhe tani duket se konkurenca është vendosur mes artistëve të rinj se sa atyre më të mdhej. Ti si me ndonë ta vazhdojsh të ardhme? Qëfar kënë plan ose në një bashkëpuni me një artistë big që të jetë një trampolin akoma më madhe për karirën të ndërë? Në fakt ka nërë shumë artistë të rinj tash që pëdhu ti. Edhe kisha thonë që për bashkëpunim njerë alos s'kom vendosë. Njerë po kam qefë vetëm vetë me mbu projekte. Po që është konkurencë për artistëve të ri, se dita ditës për dalin gjithdo ditë artistë të ri. Edhe është konkurencë shumë. Normalisht. Po ashtë e vështirë për shemë si një artistë të ri të dalish në skendë? Po besoj gjithdo kushe ka atë vendin e vetë edhe në varët sa punon. Ti nëse punon shumë, ki adin ki përkraje. Unë e kuptoj këtë pjesën e të punuarit shumë do të thotë të investosh po ashtu shumë në një videoklip, në një këngë dhe sidomos kur je një artist i ri, nuk mund të thuash që gjitha këto shpenzime mund të kthehen më një herë, ndoshta duhet një kohë më e gjatë. Edhe me që jemi këtu, a do na thuash një shifër sa ka kushtuar i gjithë ky projekt në të rastin? Në fakt, ti që po thu, duhet më bëj më pas shumë projekte për me
për me përfitu në tardhme, në disë shka prej diskotekave e kështu, po që është normal, është shpenzime për një artist, po që për për çmim s'muna më fol tash publikisht më thon. Parafërsisht. S'muj më kalzu çmimin, po që faleminderit edhe që kam edhe sponsora prej disa kompanive që janë. Domethënë të kanë ndihmuar që ta t'i kalosh më lehtë këtë pjesë në videoklipit, edhe pse në edhe familjes gjithmonë që më pushtet. Në çmëtë në rasteve rroft familja pastaj se ti ashtu është, familja është numër 1. Ok, kemi biseduar lidhje me videoklipin, po paralelisht me këta, je duke punuar në diçka tjetër, ndoshta që do e publikosh në fakt para vitit të ri? Në fakt tashtë jam duke pritur suksesin e këngës re, po që ka me pas edhe projektet të tjera, po para vitit të ri njerë kur gjo vitin tjetër. Me kismet, si e parashikon 2018-ën? Parashikoj me shumë normal, duke zhvilluar karjerën, po ashtu edhe duke punuar në projekte të ndryshme që kam plan për ti publikuar në 2018. Me që jemi tek këto krahasimet ose për të ardhmen tani, në trego pak si ka qenë 2017, ama përshkruaj pak, ka qenë viti jot, ka qenë viti mirë, jo dhe aq. 2017 ka qenë një vit mjaft i mirë, që kam publikuar dy projekte, edhe ka shkuar gjithçka mirë, kam prit edhe njerëz të mirë. Kështu. Që gjën përgjithsi ka qenë mirë. Përgjithsi ka qenë shumë mirë. Dhe sigurisht që ke aspirata edhe më të mëdha për vitin 2018. Po, normal që viti 2018 do të vijë edhe më mirë. Gjithto vit edhe më mirë. Akoma më mirë. Më pëlqen në fakt optimizmi. Është një gjë që duhet ta kenë shumë njerëz dhe kështu me këtë qëllim ta nisin që viti tjetër të jetë akoma më i mirë. Për vitin e ri çfarë do? Ti je besim në vetvete. Ajo është e mira. Për vitin e ri do jesh këtu, do festojmë, nga do festojmë. Po pse mirë mbem pyetjet nga media. Okej, okay, hajde bëjmë të dy. Unë okay. Po vitin e ri ti bëj çfarë do bësh, okay? Okay. Po vitin e ri çfarë do bësh? Në vitin e ri fakt do pres me familje, po që do dalin në shoqëri në Shqipëri, besoj, edhe jam i ftuar në disa televizore në Shqipëri, edhe kështu kam për të kaluar shumë nice, besoj. Pa, ke për të kënduar në ndonjë ambient, jo në atën e vitit të ri, po gjatë këtyre ditëve apo? Jo, kështu s'kam. Ende s'kam data, po që do të vinë. Me kismete. Do vinë gjitha, sepse me punë dhe me vullnet, mbi të gjitha arrihen gjërat të bukura gjithmonë. Shkëlqim, shumë faleminderit që ishe me në studio. Paka shumë në një urinë ndoshta që mund nga thosh ose diçka, se unë e fundë dhe tema të që ta ndjekin edhe njërë këngën, hërinë. Po, vetëm kemi arruar diçka, Arde. Kush është ajo e shkëlqimet? O, kune kam detikuar asaj, apo? Po, shiko se dy këngat e në falë se tani që u kujtova, disha unë që i kisha një pytje mangut. Kishe një këngë, ajo, pastaj asaj. Kush është kjo vajzë? Ajo është shumë sekret, ajo vajza. Në fakt, tekstin e ka shkuar Rëgjysi që thashe dhe ma herët, po që shumë njerëz mund të gjejnë vetën në këtë loj teksti, po ashtu dhe në këngë. Tia e gjejnë vetën ati? E gjej edhe unë, po nuk ka shumë të bëj, nuk ka shumë të bëj me jetën time private. Po që shumica njerëzve, edhe që më kanë shumë mesazhe, shumë e kanë gjetë vetën. Shiko se ti e tamam në moshën që të pak një të dashur do e kesh pasur, kështu që... I'm single now. Single je? Yes. Ready to mingle. Shiko se ajo që të shikon tani, ajo single që jeti, kur shkosh në shtëpi dhe të ti... Ti single ha? Pse më... pse e fshehe... Se këshu... Ja, I'm single. Nuk e fshejt dhe me të. Edhe e përmendëm që ishte asaj tjetra këngë, apo jo? Kjo është asaj, e tjetra është ajo. Ajo. Je ajo. Je ajo. Po, aty. Që kam përmëvuar të kjo. Po, edhe e radhës si do tjetë? Do sa si tuna që e ka i asaj? Ja, asaj. Unë jam i yti tashmë do tjetë. Ja, ja, nuk e di e ndërë. Nuk e ke planifikë. Ti marrësht... Ende s'kam planifikuar për projektin e ri, po që besoj do jetë shumë më ndryshe si këto projekte që kam bo. Një zhëndër këtë më ndryshe. Sigurt balad në është ta mund të thotëm. Kjo është të fundit balad, po që do jetë më ndryshe. Më ndryshe. Më ndryshe këtë prej baladeve.
Unë uroj që 2018 të gjej me shumë suksese, me shumë projekte të tjera që normalisht janë mirëpritura tek ne. Uroj të gjej jo single. Faleminderit, po njëherë jam duke përkushtuar vetëm në karrierë që sa më duket. Vetëm se je i ri, çfarë duhet? Më duhet të punoj sa më shumë që të shkoj në atë shkollën ku unë po kam dëshirë të arrij. Kështu që njerëz po kam kohë për dashurira gjëra. Dashuri. Njëherë vetëm punë. Dashuria për mua për momentin është vetëm muzika. Vetëm muzika. Të ardhmen do vi edhe dashuria, të gjitha në radhë. Kështu shkon tamam, gjitha me radhë mirë. Shumë punë, shumë suksese. Faleminderit edhe njëherë që ishe me ne pastaj. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë Radio Televizionin 21 në Maqedoni, që gjithmonë e kam pas për krajen. Edhe faleminderit emisionit juaj Pastel. Faleminderit familjes, faleminderit shoqërisë, këtë njerëzve që më përkrojnë. Dhe të gjithë atyre që janë duke na ndjekur sigurisht. Dhe të gjithë atyre sigurisht që janë duke na ndjekur.